Korça ka festuar sot 109 vjetorin e shpalljes së krajinës autonome të Korçës, një prej momenteve më të rëndësishme historike për qytetin që u bë e mundur me mbështetjen e ushtrisë franceze. Me këtë rast, Këshilli i Qarkut ka organizuar një ceremoni solemne pranë shtatores së Themistokli Gërmenjit, figurës kyçe të kësaj ngjarje madhore për korçarët. Ceremonia është hapur me fjalën përshëndetse të kryetarit të Këshillit të Qarkut, Petrika Tollkuçi, i cili është ndalur tek rëndësia e kësaj date historike dhe kontributi i Themistokli Gërmenjit dhe korçarëve në ruajtjen e identitetit dhe autonomisë. Sot, në 10 dhjetor, jemi mbledhur këtu për të nderuar një prej kapitujve më të ndritshëm të historisë sonë kombëtare. Shpalljen e Republikës Shqiptare të Korçës në vitin 1916. Kjo ngjarje nuk është thjesht një kujtim i së shkuarës, por një dëshmi e gjallë e vullnetit shqiptar për vetëvendosje, liri dhe shtetbërje. Në një Evropë të përfshirë nga flakët e luftës së parë botërore dhe në një Shqipëri ende në kërkim të konstituimit të shtetit, të saj Korça tregoi guxim, vendosmëri dhe organizim të jashtëzakonshëm. Më pas, janë vendosur kurora me lule nga grupi deputetëve të Juglindjes, përfaqësues të pushtetit lokal, institucioneve fetare dhe të tjerë të pranishëm, të cilët nderuan figurën e Gërmenjit dhe historinë e qytetit.